Përshëndetje, miq. Përshëndetje. Sot do flasim për një temë teje delikate, fort i dashur anonim. Nuk e di sa i gatshëm jeta ta trajtojmë, por gjithsesi. Po mirë, edhe unë gjithsesi jam i gatshëm për çdo gjë tani anonime. M'fal, Ina. Atëherë po nisim me një fakt kronike që dhe ti jesh brenda situatës kur i thon një fjalë. Ngjarja ka ndodhur në Itali. Një djalë mund të jetë ndritur, po mund të jetë ndritur shumë, ka shkuar në një supermarket dhe ka blerë nja 2 litra benzinë. Nga furnizuar mirë ai tipi. Atë thuaj. Më pas qetësisht është drejtuar për në shtëpinë të fejuarës vet. Ajo i ka hapur derën dhe ai pasi e ka spërkatur, ka përdorur shkrepsen dhe u kry. Ma, e të mershme. Më fal, po duket tem për Shqipëri, rjatë dhe Shqipëri, kjo sa po më the? Tani, në fakt, ndonë se në dukje të parë, në duket e kundër ta, doja të të thoja që ne nuk meremi veç me temat cilat në ngrin busjeshe në buz, nga humori që e diti busjeshe së ngrije, por edhe me temat të tila cilat janë groteske. Në fakt, është a groteske kjo? Ca realizë magjik, me flak, me dhe, me shkrepse? Jo, prit, të lutem shumë se grotesku nuk ka nisur ende. Priti, ta ninis, atëherë. Fata dëgjojmë. Po, falë zotit, vajza shpëtoj, është shëndoshe mirë. Ishte aq shëndoshe mirë, sa pati mundësin dhe ta denonconte djalin, këtë piromanin trim. Edhe këtë bëri në i moment parë. Kur Ahime, po e themi italisht, ishte ende me nerva, do me thënë, kur ishte me nerva e bëri këtë e denoncoj. Për çfarë ndodhi më pas? Nerva Tiran dhe Ilenja, se kështu e kishte emrin, ne kujtua që këtë çunin, të fejuarin e vet me pak fjalë, donte shumë. Si. Jo vetëm kaq, po nga sot për nesër tërhoqi dhe denoncimin. Tani më fal, prit pak se nuk e kuptova. Tërhoqi denoncimin ndaj këtij tipi që donte ta diqte të gjallë? Pikërisht bën shumë mirë që e bën me këtë intensitet pyetjen, sepse më shumë se pyetur duhet u lëritur. Dashuria, çdo me të mëdha i bën kësaj fjale në këtë rast, ë? Jo për gjë, po ka njerëz si mund të mendojnë se kjo është dashuria, më kupton? Po mirë, çfarë ndodhi më pas se po më bën shumë kurioz tani. Tani të drejtë, ke ngjason vërtet me këto librat e Markezit që të mbajnë frymën pecull. Atëherë, kjo trimreshe ditëve të sotme, sepse më fal anonim, por ti duhet ta dish, unë jam informuar mirë për këtë lajm, pasi ndesh amparadën e lajmeve. Kjo trimresh, po thoja, na dual, që... Asa më pëlqenjë të termat e tu të nëzirë nga sënduqet, na dual. Jam i ngjyrë rëfimit, më tonë, kjo trimresh, po thoja, ndonë se egzistojnë gjërimet nga kamerat e sigurisë market të këti piromanit, me këto bidonat në dorë. Të më thënë, aji është krejt i qetë? Po mërë, po super i qetë, aji me dy bidona në dorë, ku po shkonë, hiq, po shkojt i vë flakën njërës. Të lutem shumë, ina, mos më falin në këtë formë, se... Dikush mund të lëndohet, sigurisht, dikush mund të lëndohet, por me siguri nuk është vajza në fjalë. Duke qenë se jo vetëm trojë denoncimin, siç po thoja, por tashmë thot se ai njeriu me kapuçë dhe me bidona që u paraqit në derën e saj, nuk ishte i fejuari, por një kriminal çfarëdo. Madje këtu çështja na prek pak edhe neve, di pse? Sepse kishte thënë që bëhej fjalë për një kriminal shqiptar. Pse apo duke si naft ballshi ajo, apo duke si naft ballshi dhe jo si benzinë italiane? E vonë në këtë kohë në Itali flitet shumë për emigracionin. Disa krime janë kryer nga ekstrakomunitarë në fakt. Kështu që duket më shumë cool kur asocion këta të fundit me një krim. Qartë, e kuptoj. Ndaj në gjykatë tashmë, piromani ka një mbrojtëse të paepur dhe stoike. Që është viktima e vetë. Po, dhe duke qenë se mediat italiane thon kështu me snesh, janë pak fare, flasin ca si shumë. Ilenja, ashtu e fashuar, shkon nga një salon televiziv në tjetrin, duke thënë që i fejuari vet nuk ka asnjë faj. E gjitha kjo në sytë terrorizuar të sëmës, e cila ka frikë se mos piromani shndrohet në një piroman serial, e mbas herën tjetër me ndonjë bidon më shumë, ja del ta bëj gjë më prej vërteti. Po mirë, ky djalë u dënua si përfundim? Ky u dënua, por e bukur është që u dënua dhe Ilenja për dëshmi të rreme. Po çi pas ke bër vetes, moj vajz? Domethënë, kjo vajza është dhe me fasho dhe e djegur dhe në burg. Në emër të dashurisë. Dhe ti përmenda këto sallone televizive, e di pse? Sepse pikërisht në njërin syresh, vajza si shpëtoi një fjali emblematike që ishte: e po ndonjëherë nga dashuria e madhe dikush të bën keq. Ah, dolëm tek shprehet fantastike. Kusht të rre, të do e kemi ne. Po. Po e themi ashtu në zhargon, se është edhe më efektuoze. Druni i rond në vend të vet. Druni i rond në vend të vet. Mira, i është guri, po gjithsesi edhe i den. Po. Sytë e vajzës janë bërë për të derdhur loht. Po, loht me. Loht. Se është me thella koma. Kështu që duas... Më grave.
Po, më grave. Po, me një tjetër gravurt, do të thënë më thellë. Që dua s'dua unë do bëhem klishe kur i thon fjalës, e do them ose më saktë do përsëris të vetmen të vërtetë që nuk pranon asnjë kompromis. Vajza dhe gra ku do që jeni, kush të rre nuk të do. Ore, kush të rre është muhabeti dhe pik. Mos u përpiqni të gjeni ndonjë thërrim dashurie kështu shpullave. Sëri njeriu e mendon, u sa fort më gjujti sot, sa shumë dom jam an. Sot më dha edhe një grusht, pa sa më do, shpërtheu fare nga dashuria. Shpërthe të nxirat ande, shpërthe dhe dashuria këtej. Sepse, dhe këtë e thot shkenca, nuk e them un, tek femra në këtë rast ndizet një dëshire çuditshme për ta shpëtuar mashkullin. Prit, më fal, ë. Po mirë. A është ajo që ka nevojë për shpëtim si? Shtu thua ti, po shko pyet e njëra atë. Por në fakt, i dashur anonim, një puntat është pak për të folur për këtë temë, me cilën ne po përpiqemi të buzqeshim, por ka pak vend për ta bërë. Kështu që puntatën e ardhshme do flasim për femrat që ndjen nevojën të shpëtojnë, kë do thoni ju, çekatarin e tyre. Ina më le pa fjalë. Pa fjalë të lëun për pa status, kurse si apo jo. Çfarë po poston tani që mora atë celularin? Ja, këtë do postoj pa fjalë, ose do ta bëj anglisht se ecën më shumë. Speechless. Ja, është sa bukur? Ja, e kuptua që të dashur dëgjues, kur e pa fjalë, nuk është se nuk poston asgjë sepse e pa fjalë, por ndjen nevojën të thuash që nuk e asgjë për të thënë. E kuptoni ja kjo? Ja, sa bukur është magji, më kupton? Prit, ta lëmë kaq speechless apo të shtoj ndonjë emoji kështu që ta bëj më të bukur, më. Si të duash, më thon, ai ndjen nevojën që të thotë që është pa fjalë. Po sigurisht e kam nevojë të brendshme, do ta them ti që do ta bëj. Sigurisht, atëherë, unë do jem sërish pa fjalë për faktin që ti je pa fjalë. Miru dëgjofsh. Miru dëgjofsh, më duhet të dëgjosh.